Do një kryp? Mhm. Ma mirë me dorë me pas qitë, mirë. Po që të bëj se në merë dhe. S'ka dert, s'ka Jo, dert, shumë mirë. i zi. Po ka marrë që... Bluzën e bukur e Ai ke s'është mora si se Marina. Ona, Randi. Se bukur e ke bluzën. Thank you. Sa vjetë ka Ka marrë kompliment. 20. 5. Me murë me gjëra të bukura për e si e reri. Është e bo me vetë. Kështu, jo vetë, në një... Imagjino për 15 vjet sa është Lara, edhe prapë ngjyra si ka dalë. Po kur është thënë diçka, Kush do birë? Ja, rrofsh. Faleminderit Elinara. Të bëftë të mirë. Po Frederik. Po hajde sa i pa angullë të punë mbas tani. Dhe imagjino që kaq kam qenë edhe para 15 vjet bre. Me këtë peshë. s'kom lujt. Po kuskus di me bo ti? Kuskus? Nuk kena. E ka A di me Tunizia. bo, se porosis, ka diçka. Është gatimi i Tunizisë, më duket. Jo, Marok. Marok, po. S'ka filozofi. S'ka filozofi, zi. Itlin, si kjo? Si pra. Një çik ma. Rrit ma. Bëhet me shumë me perime, me gjona. Ka O Nur, të lumshin Ashtu duart. janë gjithë ushqimet, e kupton? Sa krejt të një thënë. Dhe pikante. Të qës pak... Po e pash. E ke po... Me smundje të veshkë. Pse që ishe? Që shumë kryp. Që? Kryp, kryp. Tu dha shumë? Po. Do ta vjen grun shumë. Na? Nuk ku ne. Mirë, u. Po krejt një. Të pak qikë. Se do ta dush. Nda që aty, nda që aty, Buri nda ishte. që nena. Kush është tu? Qa është Elinara. Është një kripa aty? Po ulit are e Po, Rona. këto. Kujt i pëlqen? Dhe Andrea ose e Rona. Unë e shumë, unë shumë hokër. Në më Që jo ka si... shumë? Jo. E ne pash. Hajde mi ke burri ti pa pyet këtë Po, ku ishe, ku ti. Burri këtu. Ti me shok të burrit. Alba, E që mene. Ferri. Thash rri, po ti e bo balt është tash. respekt. Ti e bo respekt tash. Ti e bo balt. Se me lutun e ato. Po jetë, ma se një kështu është për një jo, jo. A e ke herë apo? Po, po. Ja, okay, në rregull. Një, dy, tre, katër, pesë. Okej, nëse ja këndat në rregull. Janë tre atje, një këtu, një këtu. Alba do ash. Bravo Nuri! A mund ta di kush e ka ish karrigen nga këtu, karrigen time? O, pash, do të mos fillu, të lutem. E mora Është una, hera e mora unë se ula te muzika. A, të lutem, nuk e bëra me qëllim. Na, Është hera dytë që ndodh? Vetëm Zëma, di po t'ju është- them, është- Karrigen A e ka mund ma privatizuar? hiqni, A e ka privatizu karrigen? Ama, Alba, sa thua Fedi, ti keqe? asnjëherë s'mund ma zeni. Asnjë fjalë Kaq më ti të t'ju hiq. them. Veç asnjë Karrigen mund ma hiqni, venin kur s'mund ma zeni. Se këtu është vendi Alba Pollozhanit, edhe askujt tjetër. Është është e ka e, e ke të kopjuar këtë, e bënte edhe dikush tjetër diku, edhe kot fare. Po, kam mësu nga më i miri. Elinara! Mos kopjo se një Elinara! O lejle të Mos mos merr, mos mos bë kopje dikujt tjetër edhe si askushi pastaj. Kam mësu nga më i miri. Karrigen mund ma hiqni, po veni s'mund ma zeni. Ma e ma, ko, Këtu me është kopime. Alba Pollozhani sa për informacion. Moziku Edhe kjo gjë s'duhet ndodhe më. Ne tjerë që kemi ndru venet sa te janë ne jemi. Moziku e ka kënduar më Nuk e kot pra. Noizi. No, a, të lumni. ha. Po, kam mësu nga më i Nëse mund miri. më teke të ulem aty, çfarë do thuash ti me këtë? Unë jam këtu, Alba Pollozhani. Do të kapi për flokësh, Do ulem do të hedhi për jashtë. Elinara patjetër Po vetëm e ty me pra, gjithçka, që ka ato askujt se këto tjetër. janë Ne kemi ndru venet. skenën. Tu jam Alba Ja, Pollozhani. nuk ishte bosha, ty do ulem, çfarë do bësh? Do ngrish nga vendi. Po. Jo. Po jo, Jo. pra tash nuk është logjik kjo. Do ta bëj unë. Gjithë e dini Jo, vendin tuaj. shtëpia ngajt, nuk është e jotja. Nëse bëni për Kur ta inat, bësh një nëse shtëpi, e tutje, Po jo, vetëm pra e tani, dëshmoni Alba, vetën mos se e kemi. Është shtëpia e ataj. O Elinara! Kaq. Le, le. Në po e ka gabim psikologjik. Mirë moj hapë. Kaq. Mbaroj Kam se unë. kam, kjo është puna ime. Ajo ka dëshira. Nur, Po doni të shoni edhe hani vend tjetër. askush s'e pengon. Ecmi Pirdho! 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 Rrugën e Gjubre! O gjubre! Rrugën e Gjubre mbartë. kajt! Gjubre! Mërsh! Rrugën e mbartë. Mërsh gjubre! Rrugën e mbarë. Mërsh! Gjubre! Hic se kujdesi! Betha jote kam bet! Big Mama, kujdes mikrofonin. Lum që ndurë. Mos më bo gangstere mu këtu ti Mos më bo gangstere Mos më bo se ta tregoj gangster vëllakin unë ty Vendi A im more vesh O, o, ndytësin është vendi im. O, ndytësin O, o, pashavër Bigu! Gjubre e keshe, gjubër Vendi im është Mërsh moj, që me atë gojën, këtë mut e ke Rrugën e mbarë. Që me se njeri se lëna zbuk të hanë Rrugën e mbarë. Big Mama, kujdes mikrofonin. Alba. Gjubre, pashavër, kurti, pashavër Aty jam ulur unë fillim. Pashavër Tani që do bëj, do ta ngre unë atë. Nore, po. Do ta ngre. Jam një njeri, njeri Jo, po po Është mundohem diçka të e tepër kjo që bën ti domethënë. Po është pra. Desha, Mbas situatës kjo gjë nuk duhet ndodhë me karrigen. më fal, desha me Në rast se do ishim gëzuar situatë se normale, Sot po. e ka ditëlindjen mami im. Hajde, Desha me urime. bëj gëzuar. Po, edhe i qim. Hajde gëzuar. Një pije, lutem, mund të të shile dhe i Një shile. Gangsterja e mutit, gangstere Ti mundesh me qenë veç mut Nuk bëhet mirë ajo që bëni veç. Gangstere ti së bosh, po, more vesh. Gangstere së mbohesh. Po, bëhet. Ti të bësh gangstere. Ti të bësh gangstere. Kush je moj ti? Ti je e dy. Alba Pollozhani. Ti, A- Alba Muti. Alba Alba Muti. Pollozhani, ja. Alba. Mirë, pra me Pik, pik, kime pik. sot. Nuk bi. Ale, Nis tani, nuk nuk bi. Ti a di sa je? Ti je Alba pashavër. Pollozhani, O pashavër. Ju O bëhet pashavër. mirë buka që Oj, e oj tani gjubre. e bën me Ti je përdëm. gjubre. Gjubre je. Gjubre je. Gjubre, era pler vjen. Gjubre, pashavra njera. Po, se jemi staf. Njerë, njerë me smundje psiqike je ti. Te një, ti je njerë. Alba Atë Pollozhani, Alba, e vendi de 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 de. Ku vendi? Sarma ke zënë vendin ti mu. Mirë. Sarma ke zënë ti mu Asnjëherë. vendin. Asnjëherë se ke zënë. Ti njerëzve për mirë, se ju hyp me zenin. Asnjëherë. Ecmi, E di ecmi ku ti hyp pirdu. sipër. Unë po. Ju shiteni Çe, vetë, çe tu dy i hypi, çe. A të vjen nati plaç. Mua, Çe. Mua, Jeni nati për një njeri që humbet. mua, Çe, plas. Po pse më Çe. Alba? Çe. Se la me hongër po prete. Alba. Sonte në krevat e unë Pse pres. o Alba, pse? Nuk Lutem, jeni nati krevat për një pres. njeri që i Krevat kom. Plas! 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 Kë! Që si plas. plaset? Plas! Nuk plas. Ty më del, pi, ty më të dal, plas! Nuk plas. O plas! O plas! Këtë gjë O e doni. plas! Kur O s'ta për jetu përndat. plas! Jetu Kur s'ta plas! përndat. Për çfarë bësh si ndytësin? Si lash njerëzit han buk? Si Jo, e ndytësin le. bësh? S'ke respekt për buk. Plas! Unë s'doni O me plas! ngrënë unë bukë, Bët! ma ishni Plas! karrigen. Plas! Dhe karrigen Plas! tim, Plas! askush s'e Plas! prek Plas! dot, Plas! dhe Plas! tim, Plas! Plas! askush nuk e Plas! zën Plas! dot. Plas! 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 Që plas? Kaq kishe? Plas! Nuk kam! Hala që kështu të të rinë krye! Plas! S'la të hash bukë! Plas! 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 Ti je në gjybre! Gjybre, e dish ti? E kuptosh Maqedoni që është gjybre? Po. E çasi, nisoj ti e për çaty për të dhënë. More vesh? Jo. Ti je gjubre, njeri i prishur, njeri që nuk ka respekt për buk, njeri që nuk ka respekt për njerëz, njeri që nuk ka respekt për shoqëni. Ti njeri ti që njeri ti ti s'ke vjen ku e respekt ka, për dhe nuk familjen. lejoj Na të askush lejoj, të plas, më po unë do ta vendin za. tim. Po unë do ta za, do shosh. Asnjëherë, Po gjallë unë do ta za. Gjallë Unë do ta za, do asnjëherë. shohim. Gjallë, po ti do plasësh mu. Ti do bësh këtu. E mëri paçavra. Paçavër, paçavër, Pollozhani. paçavër. Alba Alba paçavra, Pollozhani. se çkon me p. Alba paçavra, Pollozhani. Alba paçavra, Alba gjubre, Pollozhani. Alba fshesa, Alba gjubre. Paktën ditë Gjubre, vendin ku e kam. gjubre, Jo, me u marrë me vendet e gjubre, tjera. vendin e di ku e ke ti? A e di ku e ke vendin? Ta ku ka jam zënë ku e unë ke. e kam vendin. Vendin e di Alba ku e ke. Pollozhani, në Alba e dinit. Paçavra, Alba Paçavra, Alba Paçavra, Alba Paçavra, që që kështu bën ti njerëzit si lënë habuk që kështu të bëjnë unë ty. Okej. Alba Paçavra, o Paçavër. Inshallah fytmet. Inshallah fytmet. Se Zot ka nalt. O ndytësin, Zot ka nalt. Nëse s'ke frikë, ke frikë Zotit, oj pise! Po. Oj pise njeri i ndyrë, njeri e prishur, njeri pa karakter je ti be. Ti njeri pa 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 ka karakteri s'ke be. Ju që ma Po merrni ti mi karrigen. ane ec mi më mshorta karrigen që ma Ju që ma merrni. merrni Pise karrigen. një herë. Pise! Ju që ma merrni O karrigen. pise! O Politikane pise! të O korrupsionuar që pise! ju mbani O fjalën e pise! burrneshës. O pise, she për inat këtu të drejt. Njerëzit Pise që plas! pasojnë Deri këtu të kënaqem si ta fut limi. tjetrit. O të kënaqem tu ta tu shkatru ty. As pa Nuk dal! kuptimi, O është nuk dal! muhabeti Nuk im dal! me Limin. O plas, unë nuk Jo, kënaqa! muhabeti Plas, jot. dal, dal, Kënaqe. dal, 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 dal. Shuni se si e tregoni veten me çfarë kënaqeni. Plas! As e bëj unë O diçka plas! me Limin, O është plas! muhabeti O im plas! me Limin. O plas! Ti O çfarë plas pune ta ke ka me fut! mua? O plas! Çfarë pune ke O ti ta me ka mua? marrë fytyrën para Ti krejtve! me mu çfarë O ke? ta ka Jo, marrë unë fytyrën me para Limin. krejtve! Ti me O mu ta çfarë ke? konsideru si si leck, oj Ti me budallit. mu çfarë ke? Jo Që me Limin. unë e kënaqem, Ti çfarë ke? kënaqem, Pse? kënaqem, veç Pse? veç për qef po Përse? kënaqem. Për qef po kënaqem, Me po sa kënaqem, po kënaqeni? po me çato, po. Kënaqem, tu pa aty në dytësirën, tu tu vujtë tu plas, kënaqem, ç'tu të tri. Do vuj, Kënaqem, edhe plas. kjo është pjesë e jetës. Vuj, plas, vdis, Do vuj, edhe plas, kjo është pjesë e jetës. plas, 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 cop. A more vesh cop, se ti je aq e keqme. marr vesh, unë jam Mundohem, gjubre. duroj, duroj, po ti je gjubre. Dhe të lutem shumë, Gjubre mos je. ofendoni sponsorët. Gjubre, gjubre je, ti je gjubre. Gjubre, ti je ndytësi, gjubre? ti je prishër E je. pa atëherë pse Ti do je nuk marr prishur je. vesh? E prishun je. Vjen keq E nuk marr prishun vesh je. se jam E gjubre. prishun. Po s'merr vesh se ti je gjubre. Ti je pa karakter, pa dinjitet, pa njerëzillëk, pa tanat këqija ti ke. Pse? Ta, oj, Për gërdim muhabetin je tim edhe ti. të Limit? E Ti me var mua muhabetin, çfarë ke? o plas, Ti që plas, qa plas, familjen? plas, plas, Ti që dhe bën çaj, gjitha dhe skema? çaj, krejt dhe çaj, Ti që krejt jep të ti bëj. premtime boshe, Plas, deklarata plas, boshe, vetëm Plas, për nuk dal, plas, protagonizëm. plas, Plas. plas nuk dal, As plas më nuk shumë dal, bëhet qefi se plas se nuk dal, thoni sa nuk plas jeni nuk dal, burrnisha të plas. fjalës që e thoni. Ma mirë, Dhe ju ma që mirë se ma thoni që fjalën vini se sa si ti të rregulla bëhem pashanë. tavoline, ju jeni O zero me plas, rregullat e o tavolinës. plas, o plas, o plas, o plas, o idiote, plas. Zero jeni me Idiote, rregullat e tavolinës. o idiote, Po pse i flet o idiote, idiotes? Pse i o flet idiote, idiotes? për inat të të Pse i bëhem, flet? fer dhe të bëhem, plas. Po ti e di që nuk plas, e qëndru me idiote, plas, idiote bëhesh edhe Plas, vetë. kur s'bohem, kur s'bohem, A je sigurt? kur, Nga kur, 1 deri te 10 kur, sa e kur, sigurt je? e din edhe ti shumë mirë se s'bohem, o Po si gjubre, je duke u bën o tash? gjubre, se mu më dhimt, o gjubre, o e pashaven, ti mua po o të gjubre, o ti mu se, unë e Po. se ti të ti më bum ty, o Ti që budalla. përmende muhabetet e O ti, Kërcillëkut. o gjubre, Ti o që gjubre, përmende muhabetet njeri, e o Kërcillëkut. njeri jom, Se o s'ka shumë njeri më i madh se ti jom, a për ty, Lumt. për ty, a di Vërtet sa je jom, e madhe. për Je ty, shumë e për gjatë ty, me për meje. ty, për ty, a di sa Vërtet jom, je më e madhe. o për ty, a di sa Je jom, shumë e a di gjatë. sa jom për ty, Asnjë gjë. a di sa jom për ty, Asnjë o ti gjë. budalla, Asnjë bet, gjë. shkesh marrë isha vdesë ti ishte Asnjë folish, gjë. o për ty të therë dhe bom, Asnjë gjë. për ty të As bom, familje therë, të kam, therë dhe as bom, shoqëni therë dhe të bom, kam, therë dhe dhe as bom, kolege therë pune dhe nuk të Ku, kam. ku mund të kesh kolege? Kolege pune, oj budale, nuk mund të bësh ti kolege ime kur s'ke kur një profesion. Ti profesion e di çka ke. Po, E di, çka kam? e ke atë profesionin e tregove kam vetë. profesion? E tregove vetë çka ke. A që e tregoi O, Nuri, plas, që ka pacifiki Nuri ta që plas, Pse i përzi muhabetet e plas, tjerëve të ne? Plas, Pse i plas, përzi muhabetet vërt, e tjerëve? Vërt, Çfarë muhabeti vërt, ke ti me mu? Vërt, Çfarë vërt, muhabeti ke ti me Vërt mu? fukso, vërt. Pse i përmend të tjerëve? Vërt fukso, bo, cape, hajde, habuk. Vërt, vërt, plas, plas, Në plas, rast se plas, fol, bëni fol, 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 fol. moralin Fol, fol, Te fol. të tjerët, O, për diçka, O, dhe të siguroheni plas, o, që plas, vetë o, mos e plas, zbatoni o, plas, ato që ju o, pengon plas, te të o, tjerët. plas, Në rast o, se plas, ju ju pengon o, plas, debati o, im plas, në o, radioni tavolinë, brisht, plas, pse ti e o, ke e bërë smut këtë gjë? mentale, o, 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 e psiopate, Pse je duke fol me o, e psiopate? psiopate, Apo e ke për po, hobi? po, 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 Okej, kom shumë qef bukur. këtu tri me ty, për inat, të të plas hala ma shumë, plas, plas, çmendu, çmendu, plas, o plas, o plas, çmendu, oj, oj ndytësin, oj ndytësin, o kokë fytyrës këti. Fjalët e tuaja me çmend mu. Ndytësin, Kur ndytësin, gjallë bot, ndytësin, as të o tuajat ndytësin. dhe Po, as po, të a di pse nuk çmendesh? tjetër. A di pse? Po Jo, njeriu se ti kur ja me thush ta di. vërtetën, kur ja thush vërtetën Po. nuk reagon. Vetëm budalla nuk reagon edhe ai që është ashtu. A di shko reagon njeriu kur nuk është ashtu, ti shet syt, si ti shet Njeriu suna, nuk more vesh. reagon kur nuk i dridhet O, shërpiku au, për ta gjëra, qerpiku, se jo, kena të halle la, të la, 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 la. Jo E, ta la, la, morë la, me la, la, la. boshe që je duke E, pe, pe, bërë ti pe, për momentin. E, pe, pe, pe. Kujdes se nuk dua ta E, la, la, përmend la, la, fjalën la, e la. rëndë. E, la, la, përmende. Kujdes. E, pe, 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 pe. Kujdes. Pe, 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 pe. Vetëm Plas, o, largohesh plas. pak, se O, nuk nuk largohem. me pështyr. Nuk largohem. Pu, që të pështy. Pu, të pështy. Pu, të pështy. Plas, plas, këtu të tri. S'na lajtra, më hamuk. Po Te ti nuk pse e lajtra. duke bë? Po për inat. Ti pse, për Ti inat? s'na lajmë edhe, edhe Ah, unë s'la. do me thënë Edhe unë qëllim s'la. e bë të Edhe unë s'la. rikën, që Edhe unë, shpërthej, edhe unë. Plas, ju të shpërthej keni more. O hapësirë, plas, të o gjeni plas, arsye o shpërthej të për t'u shoh. ankuar O ju. shpërthej të të shoh. O shpërthe të Po shoh. çfarë shpërthe? Hajde shpërthe. Ti mendon se me Hajde këta gjëra shpërthe. shpërthej unë? Hajde shpërthe. Ti mendon se Shpërthe. me këta Oj gjëra- paçaver. Unë Oj, shpërthej për oj, oj çështjet e netël. zemrës. Oj Nuk netël. shpërthej për këto Oj muhabete paçaver. boshe. Oj paçaver. Edhe- O gjubre, edhe gjubre. pse merresh? O kontiner. Pse merresh? Plas, o Pse merresh? plas. Qef ka, mu ka Pse çu mu merresh? të merrem, që kështu të plas ti edhe S'ke të ndonjë plas. gjë për tu të Kom, kështu, se je kom, ma femër, shumë, nuk ma je shumë se ti mashkull. kom. Okej, Ma shumë se shumë ti bukur, kom. shumë bukur. Plas, plas, o plas, o, o, o njerë pa karakter, o njerë pa dinjitet, o njerë pa moral. Qa, di, qa, qa po më qesh, qa po më qesh? A di qa je ti? Ti je ndytësin, ti je ndytësin, ti je zero, oj Pse budalle, fliqesh? oj budalle. Pse fliqesh atëherë, O, me dijenin o, tënde? Po, shumë mirë ta boj. Pse O, fliqesh? shumë mirë, ja Jo, knaqish. vetes ja bën. Ja knaqish Nuk ta bën shpirtin mua. krejt këtu edhe shumë njerëzve jashtë Nuk ja as bën durojnë dot. mua, vetes O ja plas, bën që je duke o fliq. plas, A je o sigur që plas. ja bën qefin O, gjithë po, njerëzve? po e di, mas pari familjes tonë dhe e bëj qefin. Sa je Mas sigur? pari aty nëse Po. ta kom plas, ti kom thonë këtë në fytyrë. Plas. Po. Po, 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 Ti po, nuk po. din asnjë gjë për familjen Po, time dhe po, po, po. kurrgjë në botë O s'ke për plas, ditë asnjë o gjë, plas. as për E mu di se vllau dhe jo as ti për bin familjen desha, se time. ti vetë ma ke thënë. Në rast se Ti vetë ma kaq, ke thënë se ka vllau jo ekzistu ti vjen desha, si përqindja vjen që ti turp me për kjo motre ka. punë, tani kjo Turpi përqindje vjen, është kështu. turpi vjen, turpi vjen, plas, o plas, Vetëm o diçka e plas, dim, që o jam plas. Alba Pollozhani Alba dhe vendin Qenefi tim, je. ju nuk Alba e zeni Qenefi. dot. Alba Ju Qenefi, gjatë presje kaka. Unë e Alba Qenefi, a more vesh? Alba Qenefi je, Alba Qenefi, edhe sa herë që e gojën ke qenefe ke gojën, a more vesh? Ti je idiote, ti je Edhe- poshtër, ti je edhe- plishtin, ti s'ke respekt për askën. Përse? Pise ke, Përse? pise je, pise je, Përse? pise je, Përse? pise, për ta, a, duhet me t'i rënit krejt dynjaja e din. O pise je. Muhabetet e tjerëve je o- duke i o rënë, kjo pashaverje, muhabetet e tuaja. O pashaverje. Kujt e muhabetet O nuk e jep tuaja? argumente se ti je Që debile, nuk ti je ti je je dru. burreshë fjalës. O ti je dru. O plas Që se nuk nuk i jop ne, je nuk i jop. politikan, Plas, o plas, plas, dhe kënaqem Vetëm të pa për ty. Ty të u zhduk këtu në ty të Dhe kënaqem. shtireni O nuk sikur nuk dal. jeni për O nuk çmimin, dal. ndërkohë që O gjithë nuk jeni dal. gatshëm O nuk të dal. shisni O plas. veten për Po, çmimin. Jo, ne veten se kena shit, ti E e ke keni shit shit me veten. kohë. Ti ke hyrë ndër organ, ne si kena hyrë keni kërkuj ndër shit me organ. vetë. Ne nuk Me kena kohë. shku mbas aty në Nuk është e druve, futja a more vesh? në një Ne nuk organ, kena e shku. shitmja e Ti e vetes. shit, unë nuk e kom shit Është veten. e shitni Unë, po, shpirtin ti e ke për shit, ti e ke 100.000 shit trupin, euro, dhe ti mu e më ke shit vjen keq trupin. për këtë Unë gjë. nuk ri për 100.000 euro, Unë veç nuk ty. kam shit Ty do ta shpirtin nxi për jetën. 100.000 Ty do ta euro, nxi jetën. dhe as nuk më Ty do ta nxi intereson jetën. 100.000 Ty do ta euro. plas, plas, Se të o plas, plas, unë për o ty plas, plas? Jo, plas, vallai. plas, o ti plasën, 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 Një plasën, nan, plasën, edhe një bab, plasën. edhe një vlla O që ta kam nguli shtëpi. limi, ta Vetëm futi. për O ata unë Allah, plas, o për Allah, askën tjetër. plas, po plas, plas. Hajde hapuk. Ha, ha, ha. Hajde. A don ti pak? Ha, nuk do, nuk do, nuk do ne. Nuk ku han një e jote unë nuk ha, more vesh. Po pse Edhe ato ti ash gojës dy time? cinje, aq aq pa çavrje ja han bukën Po. asaj. Ha, oj Po, pise. normal. Po normal se ti s'ke fytyrë, ti e E shanë ka në han bo shumë bukën. mirë, edhe i E ka lumshin bë, duar. i lumshin duar. Po, ashtu Oj si që qenefe. kemi ngrënë bukën time A, dhe s'jo bukën kam tënde. përmend U bu unë asnjëherë. të kom mësu të bësh bukë mi, oj qenefe. Ti mua, Oj qenefe. po, më ke mësuar Oj edhe ti, qenefe, edhe unë të çfarë kom mësu. pastaj? Oj Edhe qenefe, çfarë unë të kom pastaj? mësu. Oj Edhe qenefe, çfarë unë dy si. pastaj? Ti nuk Pse din ke bërë brekët për e të tua ma me përmend? mu ti lash, ti të mësosh mu punë. Ta kush Oj. mi laje mu brekë, Ah. s'kam nevojë t'i laj unë Po, brekët. ti kom marrë sa eri kom hedhë në kosh, ai ke pat me but, a ndëgjove? A ndëgjove? Edhe Se do s'falen ta këto them. mohabet, po do t'i them, krejt do t'i nxjerri, krejt gjyqësina do t'i nxjerri, krejt, Faktën, krejt, me dëshmi, krejt kush je ti. drejtoj një para Po, unë kamerave, s'jam si ti, para kam se një ti farë hedhësh. turpi, kam Ja ku turp, je. kam turp, Sepse kam sa pa turp, the llafit kam që nuk turp. thuhet Po dhe ty që të ta nuk them, është i se ti e vërtet. meriton të ta them, a Sepse more unë vesh? çdo gjë e Se laj ti një vetë meriton me të ta dorën them. time, pastaj Ti e meriton hedh. të ta them. Dhe në Ti rast meriton se- të ta them. E po pse O bie pise blok me femën, veten? o femën e Pse ndyrë. bie blok O me femën, veten? nuk bi blok. Pse bie Unë krejt blok senet me i kom pa. veten? Krejt senet i Në kom pa. rast se e ke O qelbësir, bë, edhe o nxjerr qelbësir, muhabetin, qelbësiro, e pastaj o thua që qelbësiro, unë nuk jam qelbësiro. ai lloj njeriu, pse Ti e je përmend qelbësir, muhabetin. ti je Je duke qelbësir, rënë ti je blok nga qelbësir, fillimi ti je ti je deri në fund, ndytësin, në ti je kontradit me ndytësin, veten. ti je ndytësin, lem, o ndytësin, o, se lapet haj bukë, sa la, ma la bukën gjys, e nuk ndja la bukën gjys. Se po kjo, kjo s'ka vlerë, kjo idiote, o, kjo idiote, ti je piste mi, Je duke rënë ja blok zërbe, me veten. ja zë këtë kopë, pu, se më vjen gërdipi të herë. Pise femën, njerë pa dinjitet, njerë pa karakter, njerë pa moral, tana xheza ti ke. Rrugën e mbarë. Ec mi, mërsh. Lumshin durët, Nuri. Ju po që po mirë. E ke qa. Ju po që po mirë. Era parë që Durët, ai Nuri, këtu. që e bërë shumë të mirë. Kisha thonë fiks. Hajde. Hajde. Mos jep men ku s'duhet. Qejf i madh këta me dhënë urdhra të tjerëve, sikur kena lind dje neve gjithë. Me bo si të rëndësishme. Mirë më mirë, dakord, ti për këto opinionet e tua, po pse i ke zakon sa herë ulemi në bukë nuk e di. Karriken ma ka ishin e shprehë dytë. Po e merrje karriken. Pse duhet të bësh gjëra kaq tra, tragjike? I para Gjithmonë, jo, pse e bën pikërisht ke Takon buka? ta them llafin që më takon me e thënë. Moj goce, pse e bën gjithmonë ke buka? Pse gjithmonë këtë gjest ke buka? Se ata preken te Ti buka. gjitha sherret i bën ke buka. Pse? Me pas pak mëshirë Alba ndaj bukës. Pse? Për një respekt, karshi kësaj që po ha. Më falni për Pse? shqetësimin, s'kam çfarë bëj, Po nuk karriga është herë ndodhet e te parë, buka. Alba, nuk është herë e parë. Edhe me siguri do ndodhe prap. Nuk është Përderisa herë e parë. ngacmojnë bukë. Pse gjithmonë ti ke buka dhe kur sjellin sponsor ato që bëhen mbas prime-it që sjellin Sa Alba nuk dush mu që dikun Gjithmonë në tjetër, bukë, Se gjithmonë atëherë ka ndodh. Po tregon çik edukat Alba, me gocë Alba, për veten do- tënde. Alba, Ke dëgjoj. një Se nuk çik kanë ata, sedër nuk kam as unë. Për veten tënde, për të Alba, respektuar për veten tënde. Nuk po Mirë ka, të nuk tjerët. është ka dëm. Pse ulesh aty Ju nuk po kërkoj kuptoj. falje. Alba, Por thjesht- moj kërkoj vetes tënde. Unë mos- kam vendin tim. Për veten tënde. Më vjen- Për veten tënde këtu, shtëpia nuk është e jotja, është e Agajt. Dhe aty mund të ulet kush do. Ti këtë budalliku që ke në kokë, duhet është ta Alba heqësh. Pollozhani. Duhet ta heqësh nga koka. Okej? Duke e se Se nuk nuk ishte është momenti prona ai që jote, karrigen. as shtëpia jote. Kjo është një idiokraci që ke ti në Ajo ka kokë. qenë në mëngjes. E kupton? Jo, unë e ktheva Jo, dhe pra prapë Alba e tashi. Po, Jo, se mos e për diskuto t'u- më. E mori Mos e diskuto më. Për Nuk t'u duhet ta Këtë bëj. gjë. Në Dhe situatën që nëse jemi. do ta dish ti, ai mori, kishte këtë karrigen këtu, Limi e mori atë. Kështu që, nëse do ta Situatën dish. që jemi nuk duhet Alba, Një koncept, protagonizmi, një ko- komplet protagonizmi. idiotesk, një koncept në bëj çfarë kokë të duash, boshe. zemra. Alba, protagonizmi nuk është gjithmonë i mirë, se ki me dalë një ditë piqtuit, Alba. Që ta duhesh me marrë men. Ki me Ne, dalë një gjithë ditë kamerat janë Diçka, dëshmi. Nëse unë nuk dua të marr merita. E kanë bërë të tjerë dhe i kemi i kemi e kanë bërë gjithë ato veta të tjerë këtë idiotësi. Në këtë lloj situata të flas me shumë pastërti. Të Nga paktën- mund këtu je ti. Fal. Ma thuaj dhe do ta them edhe unë. Si je ti? Fal. Të paktën i vetmi moment e pe e morën karrigen, shumë bukur. Po. I vetmi moment ku nuk duhet flasësh, nuk duhet përdhosësh, e të bështysh, e mos kesh respekt, është Nuk ushqimi. E di ti, e di ti që ky lloj ky ushqim që Tani, ham ne, Andrea. ky ushqim që ham ne, për shumë kënd ndaj jashtë, është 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 ëndër. Pra, respektoje kur ham ushqim. Nuk Shumë të bukur. them, nuk të ndë- Pse nuk të këta fjalë mësoj. mi drejton mu dhe nuk jo të të mësoj- tjerëve që në mënyrë direkte dhe Dëgjoj, indirekte nuk i të- hedhin Jo, vetë jo, jashtë. s'kemi rast, Nuk sepse jam ke dakord erdhi as shkak me të tjerë, pasoj. po ti Shkak provokon. pasoj, po. Sepse Dhe unë kur e e marr morën- shkakun e bëj reagimin tim Dëgjoj, dhe ata le të japin dëgjoj, si duar Alba, reagimet të e morën veta. karrigen, Bujrum. Të morën karrigen. Mbas mbas se të kishim ngrënë. Takon ta them Goca fjalën. dhe çuna, era e parë dhe e fundit mua më duhet karrigia. Pastaj sa e marrin në konsideratë është pjesë tjetër. Po të paktën respektoj. Jo, re, po e ka Të drejtën konceptin në tënde, kokë të drejtën tënde ke të drejta E ka kërkosh. gabim Mundohem nesër ta do unë e mund punisoj, aty se kam ama qef. s'kam çfarë bëj Jo, se e Alba, bëjnë gjithmonë të buka. Ulem në mëngjes dhe në mëngjes llafe. Ulem Në në ra- drek llafe. Vetë bëri ngacmimet e Kemi para, frikë- pa ajo se Alba, pranon. kemi frikë të Ti je ham vetë bukë. dëshmitar që ata vetë i bëjnë ngacmimet parët. Alba, dëgjoj. Më vjen Pse e keq bëri ajo e Alba. para? Ajo pa hante Alba, bukë, s'kam të çfarë lutem bëj. ma sqaro. Pse e bëri ajo e para se ajo pa hante bukë? Ishte Unë thash duke një ngrënë bukë. fjali. Më fal. S'kishte pse ta Jo, bëj. jo, jo. Ku e bëri ajo e para? Ti erdhe, ne ishim të tërë në tavolinë dhe ti bëre problem vendin. Ndodhi Idiotësi karriga. komplet, idiotësi totale. Ndodhi Më thuaj, karriga. Përse? Ku Ja. e pe ti që ta mori ajo ty Ja, do ta karrigen? them. Ku? Ndodhi karriga. Ku bazove? Po s'thash me janë që ajo e bëri. Ku pra, po mi pra, ku e kishe karrigen ti Më që ta dëgjoj. mori ty këtu? Se ne jemi, s'kemi, ka nisur edhe Ndodhi enfermierë të era tjerë. dytë me karrige. S'kishe karrige ti për të Më dëgjoj, marrë. Pra a do në përgjigjen time. Si era A do dytë? përgjigjen time. Ha. Ndodhi era dytë me karrigen. Thash një fjali që më takon, unë nuk mbaj përgjegjësi për agravimin e këtyre pasi unë them fjalin. Po Nuk pse e e bën ke bëra buka ti unë pra? namin, e bën ata Normal që do ta namin. bëjnë. Sepse E ti e po bën pse gjithmonë në drejtosh bukë. atyre? Jo, se Në bëj unë. bukë gjithmonë. Se bëj unë. Edhe që parë E nisin po ata. bukë. E Gjithmonë nisin sa ata. herë ham bukë. Kërkoj falje Buka është për shenjë. reagimin tim si shkak pasoj, ama reagimin e nisin ata të parët nxitjen. Moj kush e nisi e parë se këtu ishim mos na bëj budallënj tash. Karrigia. Edhe nga reagimit e prumi atyre. Se ti nuk dush me lënë mas bukës, Alba, për shembull. Mu më takon me thënë Mund të fjalën bëje aty një ku më takon. syqare, një veshul edhe të ndroje vendin. Këtë Nëse pikë që doje jemi, sherr. këtë pikë që jemi, Nëse nuk doje sherr. Këtë pikë Po që ti nuk e jemi- ke as fisnikërinë, as një gjë për për të këtë evituar pikë këto që gjëra. jemi, nuk më intereson ta përtoj Nuk je fjalën fare fare edhe ta fisnike, rroj. Alba, je si Nuk ato, jam, ja, nuk je mundem si, t'jem. si ato njerëzit Për me, momentin me nuk mundem koncepte t'jem idiote fisnike në këtë lloj kokë, pike. që reagojnë vetëm në bazë të një egoje idiote. E dëshmoj fisnikërinë time në Është drejtime delir tjera. koti, je delirante. Pse më drejtoheni vetëm mua? Po, të, edhe Pse si ajo, drejtoheni atyre? sepse ti e nis. Jo, se Në nis atë unë. që bën ashtu s'jam dakord. Nuk Po e ti nis e unë. nis, Nuk e e nis nis unë. gjën. E provokon, Në e rast nis, se e nis. fjalia ime Je i nervozon shkaku, ata dhe je shkaku. agravojnë? Ajo është pasoja. Ti mba përgjegjësi për veprimin Për tënd, fjalën ajo mba time. përgjegjësi për pasojën e Vetëm për për fjalin time. veprimin e vet. Dhe jam e kënaqur Kaq që po e them. thash atë fjali se duhet gjithë ta din. Po jo pra tashi. Ti e nis, ai që e nis është Nuk e nisa unë. ideatori i Nuk e gjës. nisa unë. Ideatori. Nuk e Ti nisa je, unë. Ti je koka Nuk e e sherrit. nisa unë. Nuk Ti thash je. hajde ta bëjmë planin, ta bëjmë këtë. Unë thash një fjali në bazë të Kush e karrikës që nisi? kishin E bërë nisi kjo? paraprakisht. Se kjo s'kupton për çfarë po i them unë. Nuk jam dakord me atë, po kjo e nis gjën, e Lejo të nis. them diçka? A më lejon ta them diçka? Jo, s'ka nevojë për lejim, thjesht thuja. Jo, a, a, domethënë du të ma nigjosh. Dhe mos ta kup- Më me të mirë me të kallzu diçka. Dhe mos ta keq kuptosh. Edhe ky që bëre ti sot dhe si po vazhdon është një veprim gangsterësh. Bravo. Nuk Më e fal, nisa unë. Unë nuk kam absolutisht asnjë qëllim që të e kuptoj trishtimin tat, e kuptoj rabjen tate, Nuk e nisa. e kup, kuptoj gjithçka. Po ky veprim është thjesht mendoj unë për mendimin tim. Pavarësisht se e dim pse e bën, e dim se do të Nuk dua të domethënë, bie pre por nuk provokimeve, mos po mbet, takon mos ta them fjalën. Mos ngel, s'ka problem. Unë Po po pse ta se bën them, më në pikë po ta basa, them, tjetri, tjetri? mos mos ngel peng i gjërave që kanë mbaruar. Për veten tënde, për ne dhe për gjithë ata njerëz që të votojnë, që të duan. E rand. E Të, kuptoj shumë mirë të atë që thua, respektoj mirë po kjo që dhimbjen bëra tate, sot, por jo veprimin tate. Të lutem. E rand. Faleminderit shumë, ama veprimi që bëra këtu nuk kishte lidhje me pjesën e asaj që the peng. Thjesht doja ta thoja fjalin që më takon mu me thënë sipas asaj që e konceptoj Dhe unë. ashtu po them, veprojnë vetëm njerëzit e fortë. Ata që Në thonjza. hapen dhe thonë, ika nesi. Në thonjza, të fortit në Ika thonjza. nese. Jo, jo, s'ka nevojë ta ajo që them unë është Se e i di fort shumë nuk mirë. është të ajo. sillesh si gangster. Po pra, mund të A. sillesh si gangster sepse gangsterizmi ta jep atë e kupton të drejtë. Që ta kuptoj. Që Nuk sillem të- si gangstere. Jo, jo, Dua ti ta them sillesh atë nga- që më takon me ajo thënë për mua, reflekton. atë që e ndjej unë. Ordinere, jo gangstere. No, nuk do thosha ordinere. Veprim ordiner. Se dhe gangsterët Është i janë dobët, i cekët. janë nivel i lartë, I nuk cekët, janë shumë i cekët. Shumë shumë i ulët si veprim, si mendim. Nuk e di e ka. Falni shumë, ama s'kam çfarë të bëj. E ka menon me Po lujt nuk lojë. do shkojnë A me pas marrë- barve të choice. tua. A me marrë situata, Le mos ama- reagojnë. Thuaj unë edhe atyre, jo vetëm mua. Ama Alba, je të dalë shumë keq të nash se mos po më intereson të publiku. Se për një person që ki ti debat, nuk do me thonë që do m'ja Jo, nuk ishte lidhje me limin. Mos ma përfshini Si jam limin. ka ta përfshi Është një lloj limin. pudollëku. Me Big Mamën e ki, a e ki? Jo, Jo. Big Mama e mori Po më personalisht. intereson. Një nuk lloj është e mori. pudollëku Del pa një jashtë pa Mama pa s'kishte lidhje pa fare me këtë. Ajo Shiko, vetë. çdo gjë ka Qa lidhje ki ti me me A e Big pa- limin. Mamën, qa ki ti me Big A e Mamën, pa njerëz që s'na vetë erdhi. intereson. Ore, qa A e pa boni që tash vetë më, erdhi. se ka me Big Mama, pse u çu Big Mama Nuk me e shumë ik? këtu, nuk po më Sepse intereson. ti erdhe, the kush ma ka marr karrigen, Po, direkt. kush guxon, këtu ky vend që jam unë e dy, pra ti tregove fuqin tate tek ca njerëz që po Seriozitetin hajnë tim për buk. vendin tim. Tek ca njerëz që po Me hajnë buk. Se nuk e ka dhënë me Me nxest. podullik. Me nxest pse nuk e ka Me dhënë. podullik. Se herë Se e me parë nxest. tolerohet, kur Në bëhet për mënyrë së dyti do të thotë që bëhet me Jo, qëllim. jo, jo, nuk tolerohet se ule Për këtu. së dyti- Ule këtu. Më fal. Herën e Qysh e parë këtoj, qysh e- e mata Fal, një sekond, një situatën. sekond, mos i bëni pyetje Për të së gabume. dyti Alba. do të thotë që ndodh me qëllim, se herën e Alba. parë ma mori mendja që s'ka ndodh me qëllim. Po, Alba. Për së dyti do të thotë po bëhet me qëllim dhe kur Po. e shoh unë që bëhet me qëllim, mu më takon ta them fjalën që unë si e ndjej, Po. që unë e takon vendi që unë e kam. Ani mos ju pra, ka thuj, qenë- thuj kush ma ka bo. E dyta, Mos thuj kush ma ka bo. Po, normal që Merre nuk ta di kush vëllin, ma ka merre bo. ta Alba, rikën ka edhe qenë- dije kush ta më ka bo fal, personi, Ylli, më fal. del jashtë diskuto me Më ta. Jo fal, më na prish Ylli, të Nuk e di drejtën. kush e ka Ylli, Ta të bëri lutem, vendi mamaja babait. Shuj, prit një herë. Askush nuk e Më dha fal një përgjigjen sekond, tamam. Alba, Prit, ka fal. qenë akumuluar kjo, ta kam bë dhe herë tjetër. Sot hera Jo, dytë sot është me ndodh. Sot hera e Po, dytë. kur ndodh për së dyti unë them që është e qëllimshme. Qenë si kamer. Okej. Ka rëndësi. Tani, fakti që unë e bona gëzuar për mamin time për këto, doja që me u qetësu pak sot, apo kuptoj që të jemi pak më okej. Besoj tani jemi më të qetë.